Partisë Demokratike, zonjës Grida Duaj. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni në studio. Luftë me mazhorancën, tani luftë me OSBE-n, a është i tepruar reagimi i presidentit të shtetit? Unë nuk jam në gjendje të gjykoj arsyet edhe më të thella se sa deklarata e presidentit. E kam parë presidentin e Republikës në pozicionin e një check and balance të përhershme. Do me thënë, madje këtu kemi qënë bashkë, ku unë kam thënë që është mirë që presidenti Republikës sillet jo si noter i veprimeve të kryeministrit apo të parlamentit, apo të qeverisë, sepse pikërisht në këtë moment në cilin check and balance nuk kemi institucionet tjera, presidenti akoma më shumë duhet ta kryej këtë rol. Sa i përket qëndrimit tim mbi ambasadorin, unë personalisht mendoj që gjykimi i ambasadorit duhet ishte i mjaftueshëm nga ato që quhet zyra qendrore të Vjenës, aty ku OSBE-ja e ka Selin, dhe besoj që etika e veprimit ti duhet gjukohet nga headquarters, ose nga qëndra e ti në Vjen. Më e shikoj me vënd që ambasadorit të vazhdoj të qartësoj pozicionin e ti, dhe unë mendoj që e ka kërkuar ndjesën për atë moment të kalimit në rrugë, dhe atë moment as pak të hishëm, në fakt. Po për te një pike të caktuar, besoj që po, për ambasadorin duhet flasin zyrat e Vjenës, ata që normalisht kanë etikën e tyre të punës, dhe nëse ata nuk kanë folur për te një pike apo nuk kanë marrë një qëndrim diplomatik tjetër, do të thotë që besoj që është një incident i cili është gjykuar tashmë. Ndërkohë, presidenti Meta vijon të jetë një faktor në politikën aktive të ditës, nesër në zyrën e presidentit do të shkojnë krerët e opozitës. Çfarë pritet nga ky takim? Presidenti ka bërë qartë që, dhe madje ka pasur momente në cilat të shprehur që nuk mundej që partitë e opozitës të më linin në këtë luftë të cilën po e përballoi përballë një bande. Duket qartë si që lufta e presidentit në këtë moment është frontale, le të themi kështu. Që ka thirrur krerët e partive opozitare, unë mendoj që ka bërë mirë. Çfarë do bie do të ketë një takim me partitë opozitare? Kjo mbetet për të parë, kur nuk ka asnjë shpresë për rrugëzgjidhje situate, për sa kohë presidenti bizeton vetëm me opozitën. Unë mendoj që pjesa tjetër e diskurit të presidentit me majorancës është nëpërmjet institucioneve. Pas një diskutim, ky është një takim institucional. Për sa kohë që presidenti është në komunikim të përhershëm me majorancën, si për çështjet e drejtësisë dhe për çdo element tjetër check and balance, unë besoj që është duke komunikuar më shumë me majorancën në fakt. Nga pikpamja institucionale, kjo nuk ka asnjë diskutim. Që thret krerët e opozitës sepse sot opozita nuk është në parlament, besoj që kjo është një nga arsyet për të cilën ky takim pa diskutim gjendet me vend. Dhe nga anë tjetër, edhe për të ndërtuar atë që është pjesëmarrja e tyre në dy momente kyç që ka sot Shqipëria, që është reforma zgjedhore dhe reforma drejtësi. Zonja Duma, një nga, sikundër tham pak më parë, një nga arsyet përse kreu i shtetit nuk e pranon zotin Boshart, është fakti që ai ka kundërshtuar dekretin e tij për zgjedhjet vendore. Por gjithsesi, sot në një intervistë zoti Boshart ka thënë vetëm gjykata kushtetuese mund të jap një gjykim normativ mbi lishmërinë dhe kushtetueshmërinë e zgjedhjeve të 30 qershorit. A mendoni që formimi i gjykatës kushtetuese do të jap një vendim të drejtë për zgjedhjet dhe dekretin e presidentit, pra një ndikim që të mos jetë indikuar politikisht. Sot dëgjuam edhe zonjën Kryemadhit hedh akuzat forta për kapjet KED-s, pra normalisht edhe për as ka dyshim që ajo që po ndodh me KED-n dhe ndërtimin e gjykatës kushtetuese po bëhet e qartë që është lojë pushteti e majorancës pas një diskutim. Kanë shkuar deri aty sa emrojnë dhe nominojnë dhe hynë në jetën personale të zonjës së nderuar. Thjeshtësisht duke u marrë me për mua etikën e plot të ekzistencës së saj. Do me thënë, është një çudi e madhe se si ligji dhe maliqi apo dy standardet vazhdojnë në mënyrë të pa fytyrë në fakt në këtë situatë. Ne edhim shumë mirë që antarë të rëndësishëm të Partisë Socialiste kanë të afërmit më të afërt të tyre në sistemin e drejtësisë. Që nga agenti Ibrahimi, deri tek Dvorani, apo kusht tjetër të doni, janë të lidhur me antarët Partisë Socialiste që janë në kryesinë e Partisë Socialiste. Dhe tani, të bëhet gjithë kjo gjueti shtrigash me këtë argumentim, së paku ky argumentim nuk duhet të ekzistonte. Lidhjet ose jo lidhjet me Partinë Demokratike.
Shqipëria është kjo që është, lidhjet me një parti apo me tjetër fisnore ose jo, nuk mund të jenë diskriminuese, është krejtësisht normale, kur nuk kanë qenë diskriminuese për një për disa deputet Partisë Socialiste, si mund të jetë për zonjën e nderuar që kanë sistemin e drejtësisë kaq gjatë. Sigurisht kjo nuk ka lidhje me të vetë, ajo bëhet pjesë e këtij diskutimi thjeshtësisht sepse nuk është njëri i Ramës dhe kjo është e qartë që kjo është luftë krejtësisht për pushtet. Sa i përket pastaj deklaratës së Boshart, besoj që është në koezion me deklaratën e Palmerit që i jep të gjykatës kushtetuese të drejtën për të gjykuar për legjitimitetin e zgjedhjeve vendore. Nga ana tjetër, ajo që ka thënë Boshart është kjo, por ajo që ka thënë Borsha edhe si përfaqësuesi i OSBE-s, për mua është dhe pjesa tjetër që raporti i OSBE-s Odirit një që dekreti presidentit duhet të publikohej. Derisa dekreti presidentit duhet publikohej në raportin e OSBE-s Odirit, ai është përfaqësuesi OSBE-s i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, besoj që janë thënë të dyja njëkohësisht. Dhe nuk shoh këtu një disakordancë. Nuk kemi patur një reagim të qartë përveç faktit që duhet ka nevojë për një zgjidhje ngërçi nga ana e ambasadorit të Bashkimit Evropian, por ka pasur sot një deklaratë nga zëdhënësja e zonja Koçiançës, zëdhënësja e Bashkimit Evropian, e cila thotë se pas kadimit të afatit presidentit, antari zgjidhet automatikisht. Pra, Koçiançës ka lënë të kuptohet se për Bashkimin Evropian në gjykatën kushtetuese vlen emri i zonjës Artavorsi. Unë nuk besoj që është kështu. Unë nuk besoj, do të thonë, ju e përktheni në çështje emrash, unë e përkthej në çështje sistemesh. Do të thonë, për mua si Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, pavarësisht se ne mund do të shikojmë imperfeksionet aty, kanë një tendencë dhe vetëm, që reformën drejtësisë ta vijojnë dhe ta procedojnë që ajo të ecë me hapat e vetë. Shpresoj shumë, do të vazhdoj të jem as pak euroskeptike, as pak gjykuese ambasadorëve, përkundrazi do të vijoj të them fjalën time për të qenë konstruktive në racionalitetin me ta, dhe shpresoj shumë që gjithçka që po ndodh tani, megjithëse kërkon riparime të mëtejshme, të mos bllokoj reformën elektorale dhe reformën drejtësi. Dhe për këtë kam folur qartë gjithmonë. A është një mundësi ashtu si kundër tha ambasadori i italian pak ditë më parë, edhe Koçiançës ka thënë, shes si mundësi ndërhyrjen e një arbitri të jashtëm të Komisionit Venecias. Mua më vjen mirë që ka qëndrime të tilla. Ju a them qartë azi. Do të jem gjithmonë vetëm për një rrugë. SBA bëhet për Shqipërinë. Në qoftë se ka gjëra për të riparuar, duhet i riparojmë dhe këto opozita e ka bërë gjithmonë me denoncimet e veta. Unë shikoj që nëse shikohet që po ngandalsohet rruga e reformës dhe ndërhyrja është të shkoj Komisioni i Venecias bëhet arbitri apo jo, unë besoj që Komisioni i Venecias e bëri arbitrin në mënyrë të shkëlqyer në rastin e presidentit. Dhe nëse është kështu çështja, nuk kemi asnjë arsye ta paragjykojmë. Dhe nëse është çështja për të shpejtuar ecjen e reformës në drejtësi, nuk kemi absolutisht përveç se një arsye që ta mbështesim. Në këtë kuptim, unë nuk mendoj që kjo çon tek Arta, tek X-i, tek Y-i. Unë dua të besoj që sistemi duhet të ndërtojë mënyrën e vet rregulluese. Çka do të thotë që kjo mënyra që po sot po i bëjnë zonjës së dekretuar nga presidenti në gjykatën kushtetuese, është faktikisht gjuetia shtrigave që ne duhet ndalojmë. Për këtë arsye, nëse sistemi e pranon dhe është dekretuar nga presidenti, ajo duhet kalojë dhe nuk ka me të njëjtën gjuhë ne duhet flasim dhe për të gjithë antarët e tjerë. Teksa majoranca është në një luftë të madhe me opozitën, me presidentin, për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë, Befas na del nga hiçi edhe një opsion i majorancës për ndryshimin e kushtetutës, në mënyrë që presidentit të zvoglohen kompetencat. Si e shihni këtë? Për mua është thjeshtësisht loja radhës për të hedhur tymin, është e pamundur. Sot presidenti ka kompetencat shumë më të limituara se ç'duhet të kishte. Personalisht kam folur edhe për një reformë të nivelit të sistemin kushtetues për rritjen e kompetencave të presidentit për një president ndoshta të zgjedhur nga populli. Pas një diskutimi ne kemi nevojë për shumë më tepër kompetenca në nivel institucional të presidentit apo etj. Që mund të flasim më gjatë më vonë, por padyshim që është asgjë tjetër përveç se një tymnaj, sepse është e pamundur sot. Nëse ka një gjë që Rama nuk e eviton dot, është mbajtja e gjitha pushteteve. Dhe e ka krejtësisht të pamundur, qoftë me faktorin ndërkombëtar, qoftë me faktorin e brendshëm, të jap vetes më shumë pushtet se sa të gjitha pushtetet që ka marrë, lokal, parlamentar, ekzekutiv, kryeministror e gjithçka tjetër me radhë. Zonja Duma, çfarë po ndodh në kampin e opozitës? Tham që nesër do të ketë një takim me presidentin, po ndërkaq zoti Basha ka ndërmarr prej ditësh tashmë një tur takimesh me student, me të rinj, sot ishte me fermerët. Çfarë po ndodh?
Unë mendoj që shkuarja tek grupet e interesit, tek përfaqësimi dhe shtresave dhe kategorive të ndryshme sociale, është një gjë shumë e domosdoshme për partinë e urëtike. Është kjo një para përgatitje për t'i folur elektoratit? Është plotësisht, është plotësisht. Për zgjedhjet para poshme? Është plotësisht. Jo për zgjedhjet para poshme, për zgjedhjet që mund ndodhin nga dita në ditë dhe nga qasti në qast. Dhe në kjo nuk ka dyshim që... Edhe pse nuk ka asnjë sinjal. Janë të gjitha gjasat që zgjedhjet e parakoshme të ndodhin. Janë të gjitha gjasat dhe të gjitha arsyet pse zgjedhjet e parakoshme të ndodhin. Patjetër që sistemi është totalisht në kolaps. Unë mendoj që nga 9 kushtet e Bundestagut, opozita ka një dhe vetëm një detyrë, reformën zgjedhore. Dhe reforma zgjedhore duhet të shkojë deri në fund dhe duhet të shkojë në mënyrë përmbajtësore të qartë dhe transparente. Atëherë për të patur një reformë zgjedhore konsensuale dhe fryt i marrëveshjes mes mazhorancës edhe mes opozitës, është rrequr Partia Demokratike nga ai projekti i shtatorit ku kërkoi një ngritjen e një komisioni për prezantimin e një platforme jashtë parlamentare. Unë shoh opozitën dhe Partinë Demokratike që po merr pjesë në reformën zgjedhore. Sigurisht për mua do duhet ishte një diskutim më i gjerë dhe më transparent me publikun dhe për të kuptuar cilat janë pikërisht piketat në të cilat Partia Demokratike dhe ekspertët e saj janë duke i vënë theksin më shumë në raport me raportin e OSBE-Odirit. E kot të ritheksoj beti që për mua reforma zgjedhore nuk duhet limitohet, thjeshtësisht dhe vetëm tek ajustimet në kodin elektoral. Pa dyshim që ato janë domosdoshmëri, por janë si të gjitha bazamentet, mbi një bazament duhet ndërtuar një godin. Për mua do të shkoj drejt sistemit të listave të hapura, apo një diskutim tjetër që rrit konkurencën politike të dhe që e qonë politikanin tek qytetari. Nëse nuk do të ndodhë kjo, unë mendoj që nuk do të ecim shpet në atë që quhet logaridhënia. Vetëm logaridhënia mund të bësh Shqiprinë. Problemi më i madh që kemi në sot është që askush nuk jep logari askujt. Dhe është e pa mundur sot i kërkosh logari, kësaj mbi pushtetit, do me thënë, ose mbi qeverisje, nuk është qeverisje, kjo është mbi pushtet. Dhe nuk është qështja sot, po qështja është dhe nesër, që ne të ndërtojmë një sistem që bazohet bjë logarithonin. Kush kërkon logari, jo me qytetarin që të shkon ke platforma e transparentës, asë që i drejtojt me SMS-a kryeministit. Kjo nuk është sistem, që mund marrësh 4 veta, të nxjerrësh në televizor dhe thuash, ja si ja zgjidhe hallin këtyre, i kam zgjidhe 4.000. Fakt ky është të kamuflosh problemin, të fshehesh atë, se ne e dim shumë mirë që është e pa mundur që 2 milion shqiptarë të drejtojnë kryeministit dhe kryeministri në 24 orë zgjidhi hallet. Pra, jemi në ironi. Nuk ka funksionuar fare, këshu është fshehur çështja, se për funksionuar, po të kishte funksionuar, do të kishte qënë mirë. Kjo është fshehje situatës. Nuk ka sisteme individi. Do me thënë, individi nuk është sistem. Sistemi prodhohet në përmjet sa regullave të lojës. Dhe regullat e lojës nuk janë ato që dalin në televizor. Dhe njerëzit e din, qytetarët e din, ne e dim. Pra, çështja është logarithonja. Se nisëm nga listat e hapura për shkuar ke ky themel. Logarithonja dhe puna konkrete me qytetarët dhe kontrata konkrete. Po kjo është një çështje tjetër. Nga ana tjetër, pa dyshim që unë them sot që reforma zgjedhore është shënuar në pikat e Bundestagut, është e pa nevojshme më që opozita thotë ndëshkimi. Ndëshkimi pa diskutim është detyrim sot e organeve të hetimit, drejtësisë dhe qeverisë pas një diskutim. Nëse do të ketë një ftesë të re nga OSBE-ja për të bërë pjesë e një tryeze tjetër, do të shkojë Partia Demokratike? Unë do thosha plotësisht duhet të shkohet. Të shkojë, por jo për të çuar, duhet të shkohet. Paraqitur një platformë. Personalisht unë them, do shkohet dhe të shkohet, ose nëse nuk shkohet, nuk shkohet. Pra, çështja është, unë mendoj që jemi në këtë situatë, unë mendoj që reformën zgjedhore nuk e drejton vetëm OSBE-ja, po është një platformë me bashkëpunim fort të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mendoj sot që nëse ka një gjë kritike për Shqipërinë, për sa i përket marrëveshjes Kosovës, zgjidhjes me konfliktin me Serbinë, fitores së vetëvendosjes po doni ju në Kosovë, etj, është një gjë që duhet trajtuar më shumë se sa në këto minuta. Nëse ka një gjë Partia Demokratike që për mua pa diskutim është kuthesja e opozitës shqiptare, duhet të qartësoj edhe të bashkëpunoj me Shtetet Bashkuara në një lloj aleance e cila mund të shkonte edhe në një lloj in extremis, një fletë bardh, çfarë duhet bashkëpunojmë, kush është lista e gjërave që duhet bëjmë dhe mos të tërhiqemi asnjë sekond nga reforma zgjedhore, duke mos krijuar asnjë alibi që nesër pas nesër të kthejmë kohën mbrapsht. Nuk morëm pjesë atje. Le të themi që reforma territoriale ishte një nga gjërat që nuk duhej humbur nga Partia Demokratike. Pas një dyshim. Zonja Duma, lufta sot nuk bëhet më përmes armëve, por është zëvendësuar nga lufta kibernetike. Të paktën ky ishte mesazhi që dha një konferencë sot, pjesë e cilës ju ishit, konferenca Demokracia përballë rrezikut të teknologjisë. A rrezikohet Shqipëria nga
nga sulmet kibernetike, nga rrjeti 5G që mund t'i shitet Kinës. Zëvendës ambasadori amerikane në fakt e ka dhënë sinjalin duke thënë që Shqipëria i ka bërë të qarta disa gjëra të cilat nuk janë për shitje, por gjithsesi jemi të rrezikuar. Unë mendoj që viti tjetër është një sfidë e madhe për Shqipërinë, ndërsa ne do marrim presidencën e OSBE-s. Dhe ajo që duket qartë se ç'ishte mesazhi i grupit dhe me që në fakt u organizua nga kryetari i Partisë Republikane, zoti Mediu, dhe pastaj me pjesëmarrjen e nderuar të generalit edhe të generalit Jones edhe të chargé d'affaires të ngarkuarës me punë zonjës Mos. Çështja ishte fare thjesht. Investimet kineze në vende si Shqipëria duhen parë me vëmendjen e dur. Kalimi në rrjetin 5G është një rrjet i cili për Shqipërinë, nëse nuk do të hyjë në 12-ën, në 15-ën apo në 17-ën e vendeve që duhet nënshkruar një memorandum standardesh, normalisht hyn deri në rrezikun e sigurisë kombëtare, sepse jemi krejtësisht të papërgatitur në këtë aspekt. Dhe theksimi që investimet kineze përkundrejt investimeve amerikane apo instalimet kineze përkundrejt instalimeve amerikane, edhe mua personalisht shkon për mua shkon në një qasje që kam kohë që e mendoj, që e vetmja gjë që ne nuk e themi mjaftueshëm është i lobimi më i madh për Shqipërinë është të jenë 2 ose 3 investime strategjike amerikane në Shqipëri, në këtë Shqipërinë e votës. Të cilat nuk i kemi pasur. Për mua, idealisht, mund mos jetë fare kjo zgjidhja, idealisht duhet ishte porti Durrësit jetë një investim amerikan. Pra, nyjet që komunikojnë me botën, që janë nyje ekonomike, po janë dhe nyje të transparencës së institucioneve, apo të asaj që ne kemi quajtur krimi organizuar, duhet ishin investime amerikane, si kur edhe ne t'i luteshim shtetet bashkuara me çfarë do lloj kushti, që këtë lloj lobimi ta bënim në përmjet mjetave ekonomike. Që sot Shqipëria nuk ka një investim amerikan me të vërtet strategjik, është plotësisht gabim i klasës politike. Është plotësisht gabim i 6 viteve çuarjet me planin B. Ka tendenca për investime amerikane në Shqipëri dhe ende nuk po arrin dot të kalojnë barrierat të cilat janë penguese, por dhe as pak lehtësuese. Nuk ka asnjë lobim më të mirë për Shqipërinë se sa 1, 2, 3 investime strategjike amerikane, të cilat kushdo që duhet vinte dhe duhet jetë në krye të vendit, duhet ta kuptonte qartazi që nuk ka më kohë për të humbur rrugën e perëndimit. Zoja Duma, ju falenderoj që ishit në studio. Nderuar televizionistë, parashikimi i motit dhe kthehemi sërish bashkë.